Pas fjalës përfundimtare të 4 ish-krerëve të UÇK-s para trupit gjykues të dhomave të specializuara të Kosovës në Hag, avokati mbrojtës i Hashim Thaçit, Luka Mishetić, tha se është optimist që klienti i tij do të lirohet. Ishte një gjykim i gjatë, një betejë gjatë në sallën e gjyqit. Përshtypjet tona janë se kemi çdo arsye për të qenë optimist për një rezultat shumë pozitiv. Është gjithmonë e pamatur të përpiqesh të parashikosh diçka në çdo çështje gjyqësore, sepse në fund të fundit gjithçka varet nga gjyqtarët, por nga argumentet që dëgjuam, si nga prokuroria, ashtu edhe nga mbrojtja, besojmë se kemi të drejtë si në aspektin e provave, ashtu edhe të ligjit, dhe siç thash, presim një rezultat shumë të mirë për klientin ton. Pafajësi kërkoi edhe kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, Bedri Hamza, për Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Jakub Krasniqin dhe Recep Selimin. Nga presidenti Thaçi, kryetari Veseli, Baci Jakub Erexha, sot dëgjuam zërin e popullit ton që luftoi për mbijetesë dhe liri. Ata folën për sakrificën, dhimbje dhe të vërtetën ton. Këtë të vërtetë askush nuk mund ta relativizoj, askush nuk mund ta zbe, askush nuk mund ta tjetërsoj, sepse askush nuk ka mandat të njollos sakrificën e popullit ton. Kosova pret drejtësi, Kosova pret të kthejë mbijet e vet. 4 ish-krerët e UÇK-s mbajtën deklaratat përfundimtare para gjykatës së Hagës ku shprehën se vetmja e vërtetë e tyre është se janë të pafajshëm. Prokuroria speciale ka kërkuar dënimin e secilit prej tyre me nga 45 vite burg pasi i akuzon për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit gjatë luftës së fundit në Kosovë.